edhe për këtë edicion të emisionit Standardi Ynë, ju sjellim disa kronika nga zonat e ndryshme të vendit lidhur me aktualitetet e bizneseve e t'ju pasqyrojnë si momentin e pikrishëm të prodhimit, ashtu edhe sfidat me të cilat ata ballafaqohen. Do të fillojmë me kompaninë Bylmeti, prodhuesin e mirënjohur të produkteve të qumshtit. Shkas për këtë, ishte eksporti që është duke u realizuar në Zvicër e që paraqet një hap të mirë të eksportit të këtyre prodhimeve drejt tregjeve të Evropës. Tu bazuar në kërkesat bashkëasnjëtarëve tonë për specin noj, këtë cilin ne e prodhojmë këtu, dhe para dy viteve ne kemi fillu që me eksportu për në Zvicër, duke e marë parasysh të gjitha standardet të cilat duhet me implementu kampania jonë dhe kjo fatmerësisht ka hecë mirë dhe është në kërkesa në rritje. Po, u realizu një eksport, sigurisht nuk ishte letë që të ka përsen të gjitha ato barierat që kërkohen nga Bashkimi Evropian apo vendet e Evropës për standardet e caktuara. Kemi të gjitha standardet të cilat i kemi edhe këto, edhe për eksport në Shqipëri, ashtu që s'kemi pas ndonjë problem kështu që ka i përket këti eksporti për në Zvicër. Disa herë i kanë marë mosrat dhe i kanë qunë analizat e tyre në Zvicër dhe çdo gjë ka rezultu se është mas mirti. Po procedurat doganore? Nuk kemi pas problem. S'kemi pas problem, ka pas një rast që një herë kanë nalë dogana e italiane të cilët kanë thonë se s'keni të drejt për eksport në bashkësinë evropiane, mirë po me autoritetet zvetrane, ata kanë intervenu dogana zvetrane dhe pas një problem ka kalu për në Zvicër. Tani do të vazhdojnë kjo eksport? Kjo është duke vazhdu që dy vjetë, besoj që do të vazhdoj, ne do të paralelisht do të punojmë më tepër rreth implementimit të gjitha kërkesat të standardet të cilat i kërkon Zvicra. Së shpejti ka me orë një ekspert zvicran, i cili ka me punu me neve në Kosovë për me implementu të gjitha ato kriteret të cilat Zvicra i kërkon. Sigurisht kjo nuk do tjetë vetëm vendi vetëm ku jeni prezent apo ku synoni të eksportoni? Po ne për momentin jemi të eksportu që 10 vjetë në Shqipëri, edhe në Shqipëri atje kemi pikën shpërndarse, që do të thëtë atje të jemi të legalizum, dhe çdo gjë po shkon në rregull. Nuk kemi ndonjë problem që ka i përket Shqipërisë, nuk kemi asnjë problem, çdo gjë po shkon ashtu si duhet me shku. Po, kretë punojnë, angazhohen, mirë po disi po shkon nga dalë puna me ballafaqimin me importet që vinë, me konkurrencën nga jashtë. Po, shefe, në kohën e fundit ne jemi më stabil, krazi me importust, cilësia e ka botë vetën, shofë që gjdo vetë është në rritje plasmoni produkteve të qumshtit në tregun e Kosovës dhe shpresoj që kjo do të vazhdoj kështu. Ne në krahasim me vitin e kaluar jemi dikon 15% më prezent në treg, ashtu që jemi mirë. Keni mjaft ambicie, keni mjaft synime, keni mjaft plane, po konkretisht çka planifikoni më tutje? Po, kone fundit dhe jemi në negociata me holandezë për ngritjen e një ferme të qumshtoreve, të lovëve qumshtore në Kosovë. Qëllimi ka qenë e kësajna që ne ta sjellëm edhe një traditë pune nga Holanda në Kosovë dhe jemi në fazën përfundimtare të një marveshje ku do të bëhet një ferme shumë profesionale dhe besaj që ka me qenë shumë e sukseshme. Do të mbetim edhe për disa minuta në të sektor, përkatësisht te edhe një prodhues i prodhimeve të qumshtit. Është kjo shtëpia e djathit të Natyra G në komunën e Ferizajt. Fillimisht kemi prodhu vetëm djath, tash prodhojmë të gjitha produktet e qumshtit, ku nga fermieri gjithmonë, duke folën për cilësinë e qumshtit, është qumsht natural, bio,
prej fermerit vjen pasterizohet në kompaninë tonë dhe prodhojmë djathin, tre lloj djathit, prodhojmë kashkavollin, prodhojmë gjizën dhe jogurtin. Tash për momentin I kemi 19 punëtorë, 35 fermer që në realitet marrin paga nga kompania jonë indirekt dhe deri tani është mirë. Pune. Tregun kë kemi? Tregun e kemi sikur që e din mbar opinioni vetëm në Kosovë, arsyet din se nuk mund të plasojmë jashtë ende, edhe pse I plasojmë të gjitha kushtet, mirë po nuk mund të plasojmë jashtë, por veç se në Kosovë, në gjithë teritorin e Kosovës. Qa është bashkëpunimi me fermerët? Ta t'i kemi 35, si është organizumë këtë bashkëpunimi me fermerët? Komunikimi, këshillat, udhëzimet? Mund që them se për momentin gjithmonë kanë probleme fermerët, arsyja është se disa prej tyne nuk I kanë kushtet mjaftueshme dhe ata ankohen se nuk kanë mundësi subvencionimeve të mjaftueshme, mirë po teknesa I përket gjithmonë është qumshti cilësor, ajo që vjen është gjithmonë cilësor, qumshti nga fermerët. Zakonisht fermerët kanë edhe ato pajisjet për të mbajtë qumshtin, për të rritë qumshtin? Po, gjithmonë dhe më thonë prej fermerëve kanë ftofsat e qumshtit, ku aty është 4 gradë temperatura dhe vjen tek ne në 4 gradë. Është regullë që tjetë qumshti gjithmonë 4 gradë diftoft. Po, kërë klasim për pozitin e kësej degje të industrisë, të përpunimit të qumshtit, të prodhimit të djathnave, këtu më ratë, sa përkrahet kjo nga institucionet? Mund t'ju them se ka mundësi të përkrahet ende, arsyja është se ne si qeveri duhet të ketë kujdes dhe t'i kushtoj rëndësi sidomos bujqësisë, sepse ne jemi varur nga bujqësia dhe unë besoj se një shtet I fort është kur e ka bujqësinë, ekonominë të fort. Kështu që unë besoj se Ministria Bujqësisë dhe gjithë qeveria jonë duhet t'i kushtojnë rëndësi bujqësisë. Po, kjo degë ka dhe vështërsi sidomos me konkurencët që vjen nga jashtë me importit e shumëta me cilësit e pa definuara të djathnave të cilat shiten me djathë në emër të djathit, po janë nuk janë në kategorit e djathave kështu me radhë. Sigurisht se kem të lashe dhe kem probleme shumë të mdoja me cilësin e djathit, arsyja është se në përmarketet duhet të ndohet djathnat që janë të bio dhe përpunohen nga qumshti I pasterizuar dhe është jo lojaliteti i konkurences dhe I djathnave dhe I produkteve qumshti që vinë nga jashtë, ku me siguri se nuk kontrolohen mjaftueshëm dhe I kushtojnë shumë, është një problem edhe për fermerët, edhe për neve si prodhues vendor. Po, çka duhet bërë? Definitivisht duhet, së konkret shtetet që janë të rajonit, nëse kemë të mjaftueshëm prodhimin vendor, duhet të sankcionohen dhe që mos rrezikohet për shembull prodhimet vendore. Janë gjithë rajonin që neve na rrethon, janë këto rregulla, këto mosa. Kështu që definitivisht neve na shkakton jo lojaliteti dhe prodhimet e shumta që vijnë nga rajoni. Ndodhemi në fshatin Mleçan të komunës Malishevës, përkatësisht në ambientin e familjes Kryeziu, ku do të kalem disa qaste me qëllim që të njihemi me një biznes mjaft të avancuar të kësaj familje, një biznes I cili vërtet meriton një trajtim pak më tepër, më të madh medial. Zotri Kryeziu, keni në dorë një kokër të arës, si një prej kretë asaj që ndodhet në këtë ambient, qëfar loj është? Kje loj arës quhet me emnin Cendler, a e shratume në Turqi,
e orne në Kosovë. Çka e veçon këtë lloj? E veçon që ka një karakteristikë tjetër, ka një frut tjetër, ka që një përbërë me të frytit që jim ndoshta për herë të parë në Kosovë të e shiju edhe të e prek me dorë. Dallon përka masës, kualiteti? Dallon nga masa, ndryshon nga cilësia, ka një cilësi ekstra, ka i ndyrna ma shumë, ka vitamina ma shumë, thejet ma letë, edhe dikun 40% thyj me styne dalin klasa parë. E ka një frut të bardhë, mujna me thyj, edhe përvojmë. Thejet kështu i njom e për thejet lehtë? I njom, i tërë në thejet njëjtë. Ja, veç, ishi qojë. Ka një frut të bardhë, në ka si kur frytet e që në mësuna për mi po, dzeza, po në fryt i bardhë, ka një cilësi jashtë zakonisht mirë, edhe fatë barësisht kanë fillu veç të e mjellë shumë. Po, ashtë ma tepër për nevoja industriale, apo për konsum përditëshëm? Jo, për konsum përditëshëm, për konsum përditëshëm, po edhe për industriale. Keni treg për këte? Po, po, shumë. Ku ashtë tregu kryesor për klasmanin e këti produkti? Tregu i kryesor, na kem një marveshe me Turqi me eksportu për andena, po na kryesisht mendojmë për Evropë, se Evropa ma shumë që konsumon. Po qka keni krejt tjetër këtu? Kemi fillu si vjetë edhe me pula, në teren të hapun, so prej kure ishte, so me pravu, veni ishte, ujtja kish, ishte, gjelbrem po pse mas me pravu. Po, këtu po shojmë edhe prej frutave tjerë, molla keni... Kena molla pak, kom posë molla më shumë, po kom shkull, për shkak tregut në Koçmen, për atë arsye kom shku vetëm me arë. Për mi dominon arë? Arë ishke dominon. Ka treg tjetër. Po, shofim edhe disa druj këtu anësht të mbjellën këto industriale. Po, industriale, Shqipallonia, edhe kjo hi një dru i livrëdeshëm, i që ja vlen me ta. Mune ma shumë këmë shku pej kure ishte se vetë jem zdruktar, edhe di lojnë e drunit që ka punohet me ta, unë kom bjellë dikun nja 2400 fidonë, disa ka nesë ma mjetë, disa pak ma nga dole, po e kam pej kure ishte se do, se drujt i du. Këtë kjo në qonë një përfundim që keni bërë një investim të madhë në këtë, sa ashtë tregu levërdishme këtë kjo punë që keni bërë këtu? E levërdishme është, se na i kena fillu dikun pej 2014 me arë, si vjetë jem vjelin e parë, veç java fundi ta e frutavtarës në Denjë, java fundit që duhet vjelja, dikun kem shku me 20-25% në bolesës shpenzime, që i kombo mrena këti plantacionit. Do me tha, vitin e 34 veç del 0-0. Apton që i nëzërëm që i investime tona, i që ka i kem fut, të tjirat janë... Sa si përfaqe keni? Kem 14 hektar. 14 hektar, këtu ku jemi kem 5 gjys, kem edhe 2 plantacionet tjera që janë në vitin e 3, një tjetër e kam me 5 hektar e gjys e kam në vitin e parë. Kretë janë 14 hektar. Po, keni pas do një përkrahje dhe thejme se nuk është punë e letë që të investohet ka që shumë nuk ka që si përfaqe të madhe në këto rrethanat aktuale ekonomike në vend? Deri tash nuk kem pas përkraje, se arra nuk ka qenë në grande të Ministrisë Bujësisë, i fatkeqësisht, deri në këtë vit, në 2018 në kanë shtin program, arën dhe lejthin dhe bëni mërkulli për fermer, se janë lodhë nga mjedra, janë lodhë nga drezat, janë lodhë nga molat, s'ko qmim, s'ko treg, e të ora i kreti që diqka tjetër. Para është ma qëndrushme edhe ma... Ma qëndrushme, nuk do në fërgrefer, një investime kje pështunën nga bugjeti shtetit, pëdhe nga fërmer të kje malet. Në kompaninë Besiana G në Periza janë në përfundim të grumbullimit të frutave të jindë.
përkundër vështirësive me rendimentin e civjetma, atje janë të kënaqur me grumbullimin dhe eksportin e tyre në tregjet e Evropës. Jemi ka përfundimi i sezonit grumbullimit të frutave. Si do ta vlerësoni këtë sezon? Po, dëgjoj, ky vit tash veç përfundoi, kjo është sezon për grumbullimin e këtyre frutave, siç janë mjedra, koronica, manafera e tjera. Ky vit ishte jo i mirë për fermer, sepse kishte të rreshura atmosferike shumë, kështu që nuk ka qenë ashtu siç kemi menduar. Po cilësia si ishte? Cilësia u kon tepër e dobët. E dobët u kon cilësia. S'kishte lakshti tepër, kështu që cilësia e dobët. Po çmimet? Çmimet janë kon në duke i por kualitetin u kon tepër i mirë. Çmimi, po mëna. Po mirë, tani plasmani a është siguru sepse këto kërkojnë treg më të tjeshëm? Na deri tani kemi për cilë dikon 300 tonë, i kemi edhe një 500 edhe presim edhe këto deri, e kemi me kontrat dhe i vitin tjetër, vesh në fillim sezonës më kanë pasë. Po, ku kretë këni eksportu? Do në tonë, 100% është për Gjermani. 100%, Gjermani, konkretisht. Po mirë, fermerët që kanë pasë të mbjellë këto frutat, sa bashkëpunoni me ata? Po, na i kemi 400 fermer në komunën e Ferizoj, ku janë 500 hektarë të mjelta, po si vjetë ishte një, po thuj se, më pak për një 50% rendiment shkaku të reshurave. Po, mira, kanë krahas kësaj që natyre e bandë të vetën, mirë, po kjo kulturë kërkon edhe trajtim për cjeles. Po, na i kemi 2 agronom të cilët i kemi në fush, në stop, edhe i për cjelen, do në thonë fermerët. Si është bashkëpunimi me fermerët, sa i përkrani ato qofte edhe me këshillat të ndryshme, me këshillime, me ekspertiza? Bashkëpunimi është i mirë, i kemi 2 agronom këtu në kompaninë tonë të cilët vazhdimisht i përcjellin fermerët, do në thonë prej fillimit të mbjellës e deri në kurje, duke edhe në këshilla i sugjeru se që ka me bashkë, ka me pru në raste kur është bima në dëmëtim e sipër, ata se qishë me mbrojt të gjitha jadhojnë. Apo edhe si të trajtojnë gjatë grumbullimit? Apo... Gjitha i kemi, do në thonë, si të trajtojnë, si të vjelin, so kilogram i vendos në orka, gjitha i kam, do në thonë, një vërë. Nja shojmë tu, keni përfitu e disa grante prej USAID-it? Kemi përfitu prej USAID-it, prej Ministrisë Bujqësisë dhe prej Komisionit Europian, kemi fitu grante. Po këto fruta janë mjaft, të themi, të dobishme për fermerët që të kënë përfitime, që të punojnë si e për ekonomitë familjare, mirë po, sa për kranë këta fermerë prej institucioneve? Po, Ministria e Bujqësisë veç është duke i përkërarë, kemi një marveshje me USAID-in, ku jemi partner strategjik edhe komuna Ferizojt, ku përkrojnë me Fidane, komuna, sistemi pikpik e USAID-i, kurse na Arkat. Agroelita nga Klina, prodhues i farërave për bujqësi, në prag të fushatës së mbjelljeve të vjeshtës, ka vënë në përdorim një pajisje të re. Atje shpresojnë se kjo do të ndihmoj në shtimin e cilësisë së farërave si dhe të rendimentit. Sezonin e si vjetëm të mbjelljeve vjeshtore, Agroelita fillon me një pajisje të re. Keni bërë një investim, për çka bëhet fjalë? Po, ne si kompani kemi investu në një vi prodhuese të re. Tash veç kemi fillu me prodhimin e forës të grurit dhe pajisje tani për tani kanë orë të viti 2018 janë disa pajisje të cilat kanë kualitetin më të lartë të forëna besoj në bashkimin e Europian. Jemi të vazhdu me prodhimin e forës të grurit disa loja hungareze që i kemi ne, po mendoj që si vjetë ka me koni for edhe me mirë, edhe me sigurt për treg dhe për çdo fermer që fillon me mbjellën e këtyre varieteteve që na i sjellim në tregun e Kosovës. Çka bën kjo makinë që keni investuar? Ku ka rolin? Çfarë funksioni ka? Po kjo makinë gjitha funksionet për for i ka të mëndshme për cilat do llojet e fornave që vinë në Kosovë dhe ne si mbjellim si bazike ose elit pastaj C1-ish, kurse C2-shi ne në Kosovë e dim që vjen për fermerve të cilët her pas here mund të vinë edhe me disa loje të grurit pak më të përzirë si që është tërshona apo loje të
kokrave të zeza, cilat ata nuk mujnë nejtë gati, aq sa duhet. Dhe këtu makineri e kanë të mëshme që të pastrojnë gjithat lloj gruri për cilin të nxjerr vetëm farë më cilësore në vendin tonë. Tani, tham, jemi në prag të mbjelljeve vjeshtore, tani, ndoshta nuk do të fillojnë me afatin optimal të paralajmëruar, po mirë, ju jeni në bluk të përgatitjeve për furnizimin e fermerve me farat e nevojshme. Po, fluki vetëm ka fillu tash, edhe pse hala lavrat nuk janë kry, po besoj si shumë shpejt ka me fillu edhe lavrat nga dalë edhe të vazhdoj procesi i mbjelljeve, edhe pse afati optimal fillojnë prej 5 tetorit, kurse tash na jemi pak me vonesë, po ashtu edhe gjatë kornë më ka ndodhë që edhe të shtyhet afati optimalit kornav, tash puna shtyhet edhe afati optimalit mbjellnave vjeshtore, po besoj si do të ketë reshna dhe do të vazhdoj me mbjellen në vendin tonë. Jeni furnizuar me të gjitha sasitë e nevojshme të farrave që janë të nevojshme për ambientin e Kosovës? Po, ne kemi nxjerrë cilësin si që janë shuba dhe të bërzo, kemi edhe një loj tjetër kallë që është kategori me shuben A+, tani për tani kemi fillu dhe kërkesat vazhdimisht vazhdojnë e rriten, po presëm që edhe farnat të bashkimit të Evropian të jenë soma cilësore se ka njëherë po din të vinë edhe jo varieteti sigurt me anën thes. Tregtarët po e bojnë të veten, na jemi të ju të regu se një farë cilësore nuk bëhet ashtu qysh, po menojnë çdo bujk që ka mjell një farë kur të mbjellet aja më veç ka përfundu. Te na jeni në sigurt çdo fermer që merë këtu jemi në Klin, fabrika Agro Elita, dhe ne sigurojmë çdo fermer që fara që merë të na ka bimshmeri 92%. Keni bërë edhe informime njoftimin e fermerve për lojet e farëve që i keni edhe cilësin e tyre? Po, tash, gjitha lojet e farëve janë në tregun e Kosovës, që na i kemi, po besoj si si vjetë veç po shife që ka fillu interesimi soma i malë që tjetë si për shubën dhe të bërzën, edhe pse këtu e kanë tregu vetën në kushtet më të vështira kur u ka nevojshme. Këtu takuam edhe disa, të themi, mauna që ishin në ngarkime si për, nga shkon kjo ngarkesë? Kjo shkon në Gjilan, një person atje që ka fitu një tender, ka do si vjetë dëshiren që tjetë prodhim vendor, dhe kemi ardhë edhe ka morë gjithë lojën e fara për atë tender të Gjilani që është si vjetë, po besoj si për Gjilani asit, do tjetë edhe më mirë, sepse ne i sigurojmë dhe i garantojmë si prodhimi i jonë është një ndër prodhimet më të mira në Kosovë. Vazhdojnë prodhimet të shkojnë edhe jashtë vendit? Po, Shqipëria është gjithmonë, për Shqipërinë sot dhe nesër ka ngarkesa të veçanta për Shqipërinë, sepse Shqipëria tash e 4 vite dihet që furnizimi nga me farna merr shumicën nga Kosova, kompania jonë Agro Elita, janë të kënaqur atje, kapaciteti është shumë i mirë në Shqipëri për nga gruri dhe cilësia e grurit.